pa i hyrë moralit, ideologjis, gabimeve, të mirat që në politikë, rëndësi ka rezultati, në biznes, po edhe në martesë e fundit, një martesë nuk funksionon, nuk mund të zgjas, apo jo? Pra një burrë dhe një grua që nuk din të rinë si burrë e grua ndahen. Një kryetar partie që nuk e çon dot partinë e tij drejt fitores, ikën. Është i vetmi kryetar partie në botë që rri pas 4 humbësh kryetar partie, më thon një vend në Evropë, në një demokraci që ka një lulëzim bash të dytë. Mirë, Basha thotë që mua votuan prap, shkova në zgjedhje, më votuan jam këtu. Ky që është fenomenal ky nuk diskutohet fare. Dhe urojmë që ky lloj tashim falni po flas shumë, se gjendja është realisht tragjike, ky lloj njeriu mos kthehet më kryet PD-s. Jo ky si njeri. Edhe një tjetër si ky do ishte fenomeni si. Tmerr, sepse nuk mundet, kam bërë postim sot mëngjes dhe kam thënë me seriozitet njerëz më kanë marrë për cinizëm që ne kemi nevojë ta nënshtrojmë kryetarin aktual partisë ndaj shqyrtimeve psikanalitike dhe psikologjie klinike, sepse më falni që po them sot, këto janë shenja skizofrenie mos të njohësh realitetin, një nga simptomat e para. Jo, pravera nuk është për qeshur, është shumë serioze çështja. Pra, më fal se po më bën ti qesh. Atëherë nuk kemi mjek në panel në me analizuar. Shtrëmbërim i realitetit. Pra, kur një për të lutëm, Ibsen, kur një njeri shtrëmbron realitetin, nuk e një realitetin si qështë, ka probleme të rënda për një njëri. Nuk është normale kjo që ty të kesh 5.000 delegat, që janë të zjedhu gjatë kohës si ti ke dretuar partijen, dhe të thuash, unë ta anë anti-amerikan, unë këtë... Po Berisha që e mërë dhe një avë për qafe për para, se me për jashtë për Zimbabwe. E dyta, një njëri që thotë, ky është baba im shpirtëror dhe mas dy javësh thotë mora vendimin më të rëndësishëm në jetës time, ka probleme realitetin. Dhe jam bërë pishmadha sot, që se mora këtë vendim direkt. Pra, e kupton tani, dhe ka turp më të madh të thotë Lulzim Basha, ish komunisti Berisha mbas 16 vitesh. Se ne e dim që Sali Berisha ka qenë antar i Partisë Punës. Po kanë qenë dhe njerëz tanët në halli, nuk po themi. Po nuk ka qenë komunist, nuk ka qenë kuptimin, as komitet qendror, nuk ka qenë as xhelat i sigurimit. Tani, mos i teproj me këto gjëra se ne në Shqipëri kemi jetuar. Por një gjë është e sigurt, që të dy klasat janë ngelse dhe, si thotë Rodina me të drejtë, nuk mund vazhdohet më në këtë Tiranë hipokrizie.